Një ditë pas sulmit me tritol ndaj makinës së prokurorit Arjan Muça, policia ka marrë menjëherë në mbrojtje familjen e tij. Vendimi do të jetë në fuqi deri në mbledhjen më të parë që do të ketë Këshilli i Lartë i Prokurorisë, i cili do të përcaktojë përmes të gjithë kuadrit ligjor mbrojtjen e duhur. Duke qenë se bashkëshortja e Muçës është gjyqtare dhe akoma nuk dihet nëse sasia e lëndës plasëse i ishte vendosur asaj apo të shoqit, të njëjtën procedurë për marrje në mbrojtje pritet ta bëjë edhe Këshilli i Lartë gjyqësor. Ndërkohë hetuesit kanë sekuestruar pamjen e kamerave të sigurisë dhe kanë marrë në pyetje vetë prokurorin. Arjan Muça sipas burimeve ka mohuar që të ketë patur konflikte të forta me ndonjë person. Megjithatë ai ka shprehur dyshime se ngjarja lidhet me detyrën e tij. Verifikimet e bëra deri më tani tregojnë se tritoli ka qenë i vendosur në pjesën e përparme të automjetit. Prokurori e kishte parkuar makinën rreth orës 15, ndërsa shpërtimi ka ndodhur 4 orë më vonë, duke shkaktuar vetëm dëme materiale.